C'est si. Ah. Abstu. Paul. Merci, ah. Ici. Elle était dans le Léonas, c'est Corona. Mon sang, on a chocolat, c'était Léonas, c'est Orstre Asia. On est, y'a un petit peu, il y a un petit peu de miradi. Et tu? Mitë livëzër, vëllane. Mitë livëzër? Po. Ani. E që shukë jamnin? Mihane. Mihane? E, ta ka kanë zita ta që e këmën këtë kongën mihane. A dhe? Jela, une kam jamnin am dënë. Am dënë e kam jamnin. A i në shkollë ti? Po. Cëllën klasë je? Po, këmë kry shkollën me atë në altën. Shkollën e në altë? Po. A si tu që përëzohesh me hipa tja? Jo. Edhe na këna posë klasën atë poshën për drëmë, bile kërështë mësusit me shku me piju në këmë shrek e thesha asëntarë shke për nevoj të pita uj. Pëse ka shka? Na pëse ka shora atë në klasën, në këmë mësusit medalës me shkuas. Së të ka një kërë gjenjë. A ki, asë që për del me ta? Jo. Ski asë që del me ta? Jo. A dëna i kanë, a këtë ka doshë në e kësha? Jo. Edhe mund ka thë baba, mund ka thë baba, kur qëtë qëllëgja paskia, këna me të martu. Si të qëtë qëllëgja më të po më martu, në hëkë me të qëtë dinu se. Po qëllëgja paskia nuk qëtë. E shka qëtë? Nuk pas me martu kërë. Ja ku më martu, valoj. Ja, Allah, ti pas me të pa martu. Se mërë, po e qëllëgja paskia qëtë cahura, për dhjën vejra. Ja, valoj, paskia qëtë. Ti pas ka rajtë, baba. Pas ka rajtë, baba? Po, valoj. A dhe ty nëna ju të ka qëtë më ullatë, se orë shtruja gjia dhe të ju, ha? Ja, Allah, më më ka thonë, dilë hullatë, se delë në i gjallë, vjene e martosh me ta. E, Allah, ja, më më tha, hashtë këtë gjallë e më lujë, se orë shtruja gjia, ka me pagurrujme. Valla, ty përë.